Kemi vendosur që ta përmbushim pak këtë aksion plan që prezentoi kryeministri Zoran Zaev dhe t'i shtojmë disa pika të cilat do të mundsojnë pastrimin e mirëfillt të qeverisë nga korrupsioni. Për shembull, ndër pikat që ne i kemi vendosur, pika e parë, ashtu siç mund ta shihni, është burgosja e kryeministrit Zoran Zaev, i cili arriti që ta bëjë Maqedoninë e Veriut vendin më të korruptuar në Ballkan. Pika e dytë ka të bëjë me burgosjen e Ali Ahmetit, i cili është i dyshuar për involvim korruptiv në rastin Magjar Telekom. E treta, për shembull, ka të bëjë me Bujar Osmanin, i cili ishte pra një pacient në rastin pacienti. Pra këto janë disa pika të cilat do të mundësojnë pastrimin e mirëfillt nga korrupsioni të kësaj qeverie.